Nisar, po dëgjohemi? A, po dëgjohemi? Po, a, po dëgjohemi? Po dëgjohemi. A, nuk e tia jeni të e po atmosferën? Jënë të e kohë këtë janë? Jeni live, live jeni! Live jeni, live! Na u kalë atmosfera në Prizren, na u kalë atmosfera në Prizren. U kalë në nakë në janë njëse. Nuk e ti nëse e si përqy. O ishte një shini lone, o zonë. Po, po lapi, fajmë deri shumë. Ja, salam. Unë jam pëllë me veselin, vesel, përshëndetje. Mimroma prej Prizrenit bugur, urime festën, urime dhe ty, urime dhe juve atje në studio. Edhe gjithë besimtarëve musliman krejt Kosovën. Okej, Lab, unë i kumbli dhe sheshera, po i thëmë bumbona të Prizrenit, edhe bashkë me veselin, po dojmë disa fëmimi e mëllësu pak, mase e kemi Bajram. Shtu që vesel? Pa që s'na qëllojnë pak lorë. E kësha provuj pari? Po, në me do t'i provu se pëllmojnë fëmit, i provojnë ma mirë. Okej. Dhe provojnë. Mirë, që pishatë fëmi që atje, apo vazhdojna? Bukurosha! Urime, urime Bajrami. Urime. Faleminderit. Faleminderit. A jeni për kani bumbën? Për drenit ja, mos i ndrrëni. Mos e snaçi lloj baklov. Mirë, po vazhdojna pak të shohim atmosferën. Izraeli ka qos. Jo vetëm për festa, çdo Izraeli. Sot kena rastis edhe ma kalabash. Po labi po të gjej? Urime me veselin kur bisedon, ndalunin një vend për shkak se kamera po si zduket po hupim valtë dhe për ndërprejt zoni ko pas kohë. Bisedon me veselin pak edhe pasaj filloni dhe tyre. Pikalablogu dhe. Okej, vesel, qësh galove sot këtë dit edhe me këtë fest, qësh do këtë Prizreni zakonisht është gjithë kështët me këtë atmosferë? Prizreni është gjithë, Prizreni bukur me tanë qëta njerës është gjithmonë kalablak. Sot mirë, përveç unë profesionalisht e bota pak nëzet, edhepse nuk kom flejt gjithë natër, një më kone kom falë Fitër Bajrami, në fala, po sot ditë nuk konë shumë nëzet, qëta është mbrojnë mekanismë mu flatë ditë ka pak, është bu ma mirë, po Prizreni është gjithë i bukur, Prizreni është gjithë me qëta njerës, është gjithë shkja atmosferë, Prizreni din gjatë më konë qëta si bukur. Jasha Prizreni, qare. Ko t'i qka trej prej onës tonë e profesionale? Jo, njerë për njerë jo, veç se këm kalu të pjesa të qenit karjerist e këm lonë pak aventurën, po filloj pak a shumë një karjerë politike, kjo mare ja. Veseli politikan lapë, nuk e tja jetë më dëgju. Mirë, lapë nuk për e të qëj, po na kishëm vazhdu që t'i qëta Bukurosha. Bukurosha, hajtë e një dëbumbona. Shëki jabrën? Në ka më emin Zoni. Zoni Gugulli. A kemi auru qëta aty në që përshohem festën në Fitër Bajramit? Po. Okej, a je i Prizrenit? Po. Qësh ka lënë Prizren zakonisht atë përgjën Prizrenit shumë? Po, gjithë më ndalë në shë, ndalë në këtu në qytet për të festuar. Okej, bukër është ka lënë shmirë, fëndire shumë. Për të festuar. Lab! Qa po thu, veseli politikan? O, zët, o, zët. Okej, isha Allah ka sukses politik. A, kemi e votën a jo? Ja, a. Ja, s'ta e vlapi votën. A në na po ja u japëm ka një bombon, bro. Po fix, s'ta japëm bombona. Visar, po kësyrëm, po lap, boli kom ja votë në dance. Po? Kërë konë. Bëllë për dhëtë këmë jepë Big Brother vote a kur e kërë. Jo, dance kërë kërë. Bumbona nuk më dëni. A, në dance për dhëtë bëllë këmë jepë vote a. A, po tash. A, që ta këthejna dhe na vote. Për të mirë, inshallah, për të mirë. Qështë për kaloni, a e një mirë? Mirë, valo, mirë. Për e Prizrenit e në? Po. Po, ma, fëmderit. Fëmderit e edhe juve, prishtë në alit. Fëmderit shumë. Po, Bukurosh, hajde këtu, Bukurosh. Nuk pëtën. Jo. Opa, rrujë treni. Qështë për kaloni? Shumë mirë, ju. O, hepë në tërën, visar, hepë. Hei! Në jam atriotik! S'pa s'ka venë, edhe s'kom bilet.
që ka një vend i lirë, misar që atë. Mirë. Ka një vend i lirë, po së nxanë veselin se këj i madhë. O, misar. Nuk për të qërë në lopin veç. Lopin po kesh. Okay. O, misar. Po la. Kisha dorë që veselit ja... Se për interesën veselit që po thu. Po. Veselit ja përsh mikrofonin. Gjëse se. Edhe veselit bë të alun detyren tonë ja, dhe tashme ndoni edhe, për qytetarve. Edhe të gjusën për ebe. Edhe ta shohim veselin si gazetar se sa kërë. Mirë, rolin e gazetarit, a? Po. Okej. Okay. Për ebe edhe të gjusën. Në vishën të jetër duka. Okej, okay, vesel për shëndetje. Nësëm dhe gjanë. Mirëmrama Lapi. Mirëmrama prej Prizrenit. Po, pa tjetër. Më mëra ma dhe Piblerones. Misar. Ja, po dhe Blerona ku ka të urime festën prej Prizrenit bukur. Falim diri qonë, Vesel. Dëtyra jote është tani, sprova jote është me qenë gazetar. Okej, okay. Na intervjis me dikon për qytetarve të ashojim se nuk i ditë ndoshtë ta nesër mas nesër je pjesë e televizionit. Po, nuk është problem na, afsin për me qenë gazetare këna pas gjithë, edhe kamera na dënë. Edhe pse deri sot e kemi provu gjithmonë vetëm me qenë para kamera afsi i ftuam se kemi problem me bëhë dhe një intervjist me dikon. Okej, okay, hajde vazhdojmë. Vishta gjënë me konë të përshtatë shumë. Me konë... Hajde. Mirë Roma, a ki 2 minuta ko? Urnoj. Keni dalë, s'pi pengoj, keni dalë me shetit, po? Uri me festën. Qysh po kaloni? Mirë shumë. Qysh kalut sot për festë? Mirë shumë. A pa të nxet? Uri me dhe ju, jo shumë. Falemderit, jemi lidhje direkte prej televizorit 21. Falemderit. 21 gradë, e kemi labin lidhje direkte. Përshëndetje për labin atje. Gëzuar dhe për... Gëzuar labin. Një kalimtar i rastit, kështu jo, ku me di çfarë bisede. Okej, okay, presim biseda tjera. Shpejt, Vesel, se kemen duqa, se ka shpejt. Nuk ka njerëz, nuk kena njerëz, kena munges njerëzë. Bukurosh, qysh je? Mirë. Fobi prej kamerës nuk i? Ja, eq. Pas ka fobi prej kamerës, qa me bo? Ndodhë në gazetari kjo, dhe pse një gazetar me shumë përvoj, ka kohë që punojnë televizion. E kemi një tjetër këto, ja, ta marrëm një intervjistu. Mirë Roma. Përshëndetje, Roma. Qështë këri kalu sot për pesë? Mirë për emderet dhe kompjuin e qëtërvanit për presë nusën. Këto barkun, në cëdin muj, a jo për baklavës. Për baklavës, e këmë këmë nga shumë baklavë. Nja 14 co pa baklavë, tash për vazhdoj me këto bumbonat. Po, kur s'ka baklavë dhe bumbonat shumë. A jena live, po? Live jena direkt, për bryshe, për përshëndet, Lapi edhe Blerona. Falemderit shumë, emocione. Falemderit, fobi prej kamerës dhe kërë. Vesel, unë për të falenderoj ty për zemërsisht, falemderit shumë që ke gjithë kohë që ti është bashkë me Visarin në Prizren. Besoj që do të takohemi në ajerë tjetër dhe do t'jesh pjesë... Falemderit edhe juve, falemderit shumë. Do t'jesh edhe në studio. Po, pa tjetër. Lab, kanë metë bumbona dhe përgjysën e Prishtinës, kështë që vim atje i shkevëm. Visarit vish mësë hara të regoja, qka kemi sonë të video interesante? Qa kemi sonë të video interesante? Okej, okay, video interesante e kemi një fmi, se qysh është mënyra ma e letë një beb me shti me flajtë. Edhe kësha do është me po me bashkë me juve dhe me gjithë shiku se njiste një gratë. Po shpresoj që po kaloni momentet mira. Për fund të bumbuna dhe këtyne. Hajde, ju bofshin mirë, urime festa. Kalofshin mirë, tëmë tëmë. Urime lapë, urime dhe juve në studi, urime gjithë kërkohat. Shumë falimderit dhe. Yes, a Prizreni, 100% live. Veselin edhe Visarin për i presim me në bashkan gjitë me arë në diqka pëzihet. Sonte të festojmë bashkë.